Mi mbrëma, përshëndetje të ndëruar shikues kudo që po na shikoni, natyrisht që jemi me temën më të diskutuar të javëve e muajve të fundit, atë të zgjedhjeve, se si të konsolidohen institucionet sipas një parimi tashmë të qartë të ndarjes së pushtetit midis subjektit fitues të zgjedhjeve, që është lëvizja vetëvendosje dhe LDK Sport me gjas, kauza atyre e bashkëdyzimit programor që u krye një proces mjaft shpejt, hasin në probleme të jashtëzakonshme tek momentumi më i rëndësishëm që ka të bëjë me ndarjen e pushtetit. Po flasmi për një betejë të hapur midis dy subjekteve për ndarje të pushtetit. Po flasmi për një imitim, nëse mund ta them kështu, të Game of Thrones, një serial mjaft interesant dhe shumë i shikuar në kontekstin politik kosovar natyrisht, dhe për sa kohë që po flasim kanë kaluar 456 orë që marrëveshja midis këtyre dy subjekteve për bashkëqeverisje nuk është arritur. Kemi parë zotimin e tyre të zotit Kurti, veçmas që marrëveshja do të arrihet më pak se 100 orë, pas 70 orësh. Jemi dëshmitar që kjo marrëveshje nuk është arritur, jemi dëshmitar që takimet natyrisht që po vazhdojnë me përsëritjen e vokacionit dhe retorikës se nuk do të ndalen këto takime pa u marrë vesh këto dy subjekte politike. Çështja e presidentit me gjas duket jetë arsyeja kryesore që po i bën të jenë larg njëra tjetrës këto subjekte prej marrëveshjes pretenduar. Me lejoni ti prezantoj sonte analistët për këtë temë. Mirëmbrëma zoti Ardian Kastrati, politolog dhe profesor në Universitetin e Prishtinës. Përballë jush Adrian Çollaku, analist. Faleminderit shumë. Ramush Tahiri, faleminderit shumë. Mirëmbrëma, analist, dhe Lavdem Hamidi, po ashtu gazetar analist. Faleminderit shumë. Të ndjekim fillimisht një kronikë të sotme nga takimi i jashtëzakonshëm që e ftoi me kryetarët e degëve kryetari i LDK-s Mustafa, ku u ripohuan qëndrimet e cimentuara thuajse tashme të LDK-s se nuk e qëndorën asnjëherë nga posti i presidentit të vendit, i kryeparlamentarit dhe i kërkesave të tjera që me gjas duket se këto dy subjekte, siç e thash edhe një herë, i bëjnë të jenë larg njëra tjetrës ose larg pritjes që marrëveshja të arrihet së shpejti. Çështja e mirëbesimit ndërmjet të dy subjekteve politike duket të jetë njëri nga faktorët që ende LDK dhe vetëvendosje nuk kanë arritur marrëveshje për bashkëqeverisje. Pas takimit me kryetarët e degëve të LDK-s, kreu i kësaj partie Isa Mustafa ka deklaruar se nuk ka ngrirje të qëndrimeve për asnjë pozitë. Nuk kemi ngrirje, themi, qëndrimeve sa i përket pozitave të caktuara. Unë pa bën jo pyetjen, themi, po them se edhe çështja e presidentit mendojmë që është çështje parimore, themi çështje e një ekvivalence e cila do të krijohet mes dy partnerëve, dhe po ashtu është çështje e mirëbesimit ndërmjet nesh, në mënyrë që edhe ndarja e pozitave të bëhet e tillë që asnjë palë mos delë super e fuqishme nga ky koalicion, për të kemi, themi, pjesëmarrjet tonë në ndarjet e përgjegjësive ka shi votës cilën e kemi marrë para qytetarëve të Republikës së Kosovës. I pyetur nga gazetarët rreth postit të presidentit që është përfolur në medje, Mustafa ka thënë se nuk kanë emër për presidentin që do ta propozojnë nëse merren vesh me vetëvendosjen. Ne zgjedhjet presidenti kemi në fillim të vitit 2021 dhe kur i vjen koha, organet e LDK-s do ta bëjnë publik edhe propozimin e tyre për emrin. Do të thotë nuk është problem këtu, emri është problem vetëm që të kemi vullnet, të kemi besim, nëse ne kemi besim si LDK që ta votojmë zotin Kurti për kryeministër dhe t'ja japim një përgjegjësi kaq të madhe, atëherë presim që një besim të tillë do ta kenë edhe partneri jonë ndaj LDK-s. Kreu i LDK-s ka thënë se nuk do të ketë takim sonte me Albin Kurtin dhe se për një gjë të tillë gjithmonë merren vesh liderët e të dy partive. Ai ka shtuar se nuk mund të ketë marrëveshje pa përfunduar të gjitha punët. Asnjë problem s'është, vetëm se duhet me vazhdu dhe duhet matutje me bisedu, po nuk nënshkruan sanet pa u kry. Kur të kryhet i nënshkruaj. Ndonë se takime ndërmjet vetëvendosjes dhe LDK-s ka nisur menjëherë pas zgjedhjeve të 6 tetorit, ende këto dy parti nuk kanë arritur marrëveshje. E gjitha që ka bruar nga këto takime është pajtimi që ato të bën më shpesh, me qëllim të heqjes së dilemave dhe mos pajtimeve për bashkëqeverisje. Ishte takimi i kryetarit Mustafa me kryetarët e degëve të LDK-s, përsëriti qëndrimin
e qartë LDK-s duke insistuar se kërkesa LDK-s për presidentin dhe për balans pushteti është çështje parimore. Kastrati, nuk po flasim më për idealizëm, si që kemi ndëgjuar këtë vokacion politik para zgjedhjeve, pas zgjedhjeve, po flasim për kauzë të thjeshtë për ndarje pushteti, për betejë për pushtet. Në anën e kujt tjetër, LDK-s apo të VV-s, të argumenteve, cili subjekt? E para në parim nuk kemi bërë zgjedhje për parlament, për president, po për parlament. Dhe nuk do të ishte dashur të diskutoj fare këtë çështje. Mirë, po ka mungu, do të thotë reforma përmes do të përsaktësojë se si do të zgjidhet presidenti, ka mungu debati i gjerë shoqëror ku do të kishte kështu involvim edhe akademike, shoqërisë civile tjera se si me u zgjedh presidenti dhe ja sot na kemi president partijak. Zotin Thaçi. Ka qenë në fakt presidenti ka qenë gjithë një partijak. Po. Duke përfshirë zotin Rugova, zotin Sediu, zotin Thaçi. Sakt. Prandaj ishte vetëm zonja Jajaga e cila u erdhi si figurë, si gjetje interesante nga zyret e huna. Ishte një preashtim. Tani, çështja është se jashtë këtij diskutimi për parimin rreth presidentit, kjo ka hyrë në tavolinë. Kjo është një çështje që po diskutohet. Dhe diskutimet a ka të drejtë LDK-ja me kërkua, apo është parimore apo nuk është parimore? Po tani ndëgjoj nuk është parimore sepse shpjegova më lart, por çështja është se LDK-ja ka të drejtë ta kërkoj këtë pozicion dhe pozicionet e tjera. Sepse argumenti është i thjeshtë, vetvendosja le të gjejnë partnerin tjetër për me bë koalicionin. Kurse vetvendosja në fakt po sillet në mënyrë referendale. Thotë se i ka fituar zgjedhjet në mënyrë referendale me 51% dhe imponon, do të thotë me këtë gjuhën e atij mitralizit verbal që është karakteristike e tyre populiste që i godet ato instikte të ulta zgjedhore për me futur në inferioritet LDK-n ashtu siç e kam thënë shumë shpesh në këtë studio me shkaktu pak dezorientim dhe polarizim brenda LDK-s, gjë që ja kanë arrit. A kupton? Po jashtë kësaj do të thotë kjo po ashtu vërteton që këta vazhdojnë ta kenë një relacion toksik ashtu siç e kanë pasur në të kaluarën kur njëri quante Magari Zajednicës e tjetri e quante Thelbi është mirëbesimi. Pra nuk ka mirëbesim. Sakt. Këta nuk kanë mujt me transformu këtë relacion në relacion partnerësh, por në fakt çdo ditë më shumë por i kthehen në atë relacionin toksik që kanë pas në të kaluarën dhe kjo absolutisht nuk i kontribon arritjes së marrëveshjes. Tani në pyetjen se kush ka të drejtë, po përsëris nuk mund sillet vendosja në mënyrë referendale sepse janë 200 e diçka mijë vota dhe komplet bloku tjetër të përfshirë LDK-n dhe këto të tjerat janë për 500.000. Nuk mundesh kështu me imponu e qeverisë tjetër, pëse që në pjesën e dytë të emisionit mund të diskutojmë se sot dëm për shkakton kjo Kosovës. Po kjo edhe ka një karakteristikë, po kjo në të dy paret, edhe të LDK-ja, po përjashtimet e vetvendosja tregojnë nevojën patologjike për me pas pushtet. Programet qeveritare i harmonizuan 5 ditë në takime shumë jo transparente, kurse ndarjen e tepsisë nuk po mundën me realizuar. Kush ka të drejtë? Nuk kemi marrëveshje në tavolinë. Kur të kryet marrëveshja do ta keni, tha zoti Mustafa. Nuk ka marrëveshje. Kaluan 456 orë, po them kështu. Nuk besoj që do të ketë marrëveshje, tash si po shifet, sepse janë interesa, se në këtë marrëveshje njëna palë do të ishte humbse, sepse do të lëshonte pe karshi kërkesave të palës tjetër dhe duket që nuk është bisedimi parimor, nuk është as kushtetues as ligjor, sepse Mustafa tha jam çështje parimore, kërkesa parimore të LDK-s për presidentin. LDK-s po të këtij karakterit LDK-s, jo të LDK-s si parti kushtetuese e ligjore, sepse partia që respekton kushtetutën e ligjit nuk e lyp kryetarin e kuvendit kur nuk është për apo me kushtetutë, i takon partisë parë, edhe nuk e lyp presidentin kur presidenti është në funksion edhe një vit e gjysmë, edhe kjo parti duhet me bashkëpunu me këtë president. Domethënë këto por si karakter partijak i përket, është parimore, partijake e LDK-s e cila ka një përvojë pushtet edhe o sjell kështu, nuk o sjell ndryshe. Por unë po flas për një interes shtetnor. Në interes shtetnor, unë kam llogarit që do të respektohet që po insistoj kushtetutshmënia, ligjshmënia, nuk do të ketë kërkesa jashtë asaj, pse dikuj i vyn votat e dikuj tjetër, në këtë rast pse sepse në këtë ndarje të pushtetit nuk do të tanoj shigjeta ka ana tjetër, por duhet të ndahet qeveria, pushteti i qeverisë, kushtimisht, për shembull ashtu si ka menduar në 12 ministri, 2 minoriteteve, kryeministri vetvendosjes, 5 ministra. Ju tash po shihni që s'do të ketë marrëveshje, apo?
Jo, nuk shoh arsye, për shembull Po ta takime do të vazhdojnë, zoti Mustafa, nuk kemi do të hequr dorë. vazhdojnë se kem kohë dhe 11 ditë për takime, domethënë Telenovela me retorikën e premtimeve për marrëveshje, po. Vazhdon, por unë nuk shoh arsye pse vendoset do të kishte pranuar me pas pushtetin me çdo kusht. Mirë, pajtona, s'është referendare, si ka 51%, s'mundet me bo pushtetin, ka vijat kuqe me parti tjera, nuk do në mi thy parimet partijake dhe ideologjike dhe normalisht. Pse me bo pushtetin... Apo folë për parime ideologjike këto, apo folë për parime ideologjike, ata e bën programin, zote Tahiri. E bën umë vesh. Nëse plasmi në pikpamje të harmonizimit të politika programore ideologjike. Unë kam fjallë ideologjike që kanë thonë liftojnë Apo folë më për betej idealista, për betej klasike për të pushtet. Kur thonë ideologjike, këto janë parti që respektojnë shtetin, e respektojnë ligjin, e respektojnë kushtetutën. Dhe janë në fushat kanë thonë që na angazhomi për shtet, jo për pushtet. Kanë thonë që kjo është ideologjia. Për LDK-n po flet tash. Për dyjat, për vendosjen, që është për LDK-n, edhe për njëna për tjetër. Se cila parti, asnjëna parti nuk është deklaruar që unë i respektoj interesat partijake dhe i vënoj mbi interesat shtetënore. Po kjo është pjesa fushatës elektorale, do thotë në Po, unë po flas për ato që ka shkruar në program. Fushatë elektorale, po këto gabime mendoj që është bë, sidomos tek pjesa e parë negociatave. Pra sepse vetëvendosja vazhdimisht është thirr, fillimisht është programi, pastaj janë postet. Mirë, po çka ndodhi? Pra mendoj që këto taktikisht Isa Mustafa, do thotë është ta themi ky idealisti ose do thotë në kuptimin që e ka kriju këtë situatë, sepse ne nëse shohim tash ato takime dhe nëse kujtohet 2 ose 3 ditë para certifikimit të rezultateve zgjedhore, dy liderët e dy partive thanë që 100% e kemi harmonizuar programin. Mirë, po çka ndodhi? Në takimin e parë pas certifikimit të zgjedhjeve, Isa Mustafa tha që kemi balans pushtetit, siç e tha sot, që na duhet edhe posti i presidentit. Dhe sheni që këta fillimisht na thanë që i rëndësishëm është programi dhe jo postet. Mirë, po në fund pra këto poste janë pikërisht që krijuan këtë ngërçin politik. Tasha do të ketë si marrëveshje, sepse kemi ende kohë, pra dhe mund të ketë. Mirë, po këto vetëm nëse kemi një faktor që është faktori ndërkombëtar. Pra nëse do të kemi presion nga faktori ndërkombëtar, pra dhe mund të arrihet marrëveshja. Mirë, po nëse do të vazhdoj të ketë hapësirë sikurse deri tani. Pra dal një deputet i kësaj partie, një tjetër. Presionin ndërkombëtar, në çfarë drejtimi peshet? Siç ka ndodhur me Jacobson. Pa ju e dini që në çfarë drejtimi peshet? Çka formohet dialogun me Serbinë? Sa ata kanë çfarë drejtimi me çka e kërcënojnë partinë ose detyrojnë vetëvendosjen që me pranu diktatin që ja bajnë ndërkombëtarët presionin. Presionin e dim si po dhe po çka është karrota dhe shkopi në këtë rast i presionit? Që këtë situatë Alvin Kurti. Në këtë situatë tash ka dhe një interpretim tjetër. Pra, mund t'jetë edhe një frikë ndoshta vetëvendosjes që të mos hyjë në qeveri sepse është çështja e negociatave. Pra është një proces shumë i rëndë që ndoshta sa daskush në fakt nuk do të dëshironte ta ketë. Ta ketë mbi supe, po. Natyrisht, sidomos kryeministri, sepse ne e dimë që me interpretimin e fundit gjykatës kushtetuese, kryeministri është ai i cili duhet të drejtojë këto negociata. Pra mendoj që vetëm ndërhyrja ndërkombëtare mund ta formojë këtë qeveri. Në kundërtën pra ka informacione që në lëvizjen vetëvendosje ka nis kalkulimet se çka ose si do dalin nëse do të ketë zgjedhje. Për exitin të fol, për exit situatë. Jo vetëm për exit, mirë po edhe për analiza, do thotë brenda partijake që nëse nuk do të ketë marrëveshje, sepse pritjet edhe të aktivistëve të VV-s janë shumë të mëdha. Pra ata kanë thënë që ne me çdo kusht e dua Ministrinë e Punëve të Brendshme. Dhe sot nëse kanë harmonizuar program, pse është e rëndësishme ministria? Po kjo është ideja. Do të thonë s'ka harmonizim programi. Thotë që ne jemi parimor. Po flasim për mirëbesim. Jo. Nëse është harmonizimi i programit, jo pajtu krejt, nuk është me rëndësi kujna cila ministri bjen. Dhe aktivistja tje poshtë... Nëse ka besim, po. Nëse ka besim, më falë që ndërprej Arkan, edhe besa lypet në situatat pa besis. A më kupton? Është e vërtet që Albini shumë ka kalkulu që me me eskivu çështjes së dialogut deri në mars kur mashin zgjedhën në Serbi. Po tani kemi një situatë re në Beograd. Para 4 dite, atje pozita dhe opozita me ndërmjetësimin e BE-s, Flankensteinit edhe Fajonit e kanë arritur një marrëveshje me ushtyr zgjedhjet. Dhe kjo s'mund me llogarit këtë kartë. Se na o formojnë qeverinë deri në mars, nuk e formojnë, edhe pastaj ti skeçore pa ulë tavolinë me fuqi sepse është interes strategjik i SBA-s me kryqë dialog. Është e vërtetë edhe kjo. Pra kësaj s'mundet me eskivu mo. Por mu ky relacioni i
këtyre dy palëve po më interesën është koqa për analizë, sepse të duket që është realizimi kundërshtar politik dhe jo i partnerëve, pra besa, mirëbesimi kërkohet. Problemi është se Albini edhe para zgjedhjeve ka ditë që e pret një temë shumë e vështirë, dialogu. Ai ka qenë i vetëdijshëm për dialogun edhe nuk besoj që është arsye. E ka kërkuar edhe në kohën e Vlanit. Po, edhe vendimi kushtetuesës ka disa muaj që është, ai ka qenë i vetëdijshëm për këtë situatë. Edhe nuk po besoj që është shty formimin e qeverisë për shkak dialogu, se dinë që kjo temë që e pret. Mirë, po problemi është se këto u tregun që nuk arritën me harmonizu qëndrimet, jo veç prej pas zgjedhjeve, po këta bashkëpunojnë që 3 vjet gati, si opozit në legislaturën e fundit dhe po dalin sipërfaqe dallime që i kanë ndërmjet veti. Besoj këtu, LDK-ja ka arsye me lyp sa do në Pushtet, mirë po nuk është fituese e zgjedhjeve. Në bazë kësaj logjike, pajtona plotësisht me Kush duhet të shojë pe, LDK-ja apo VV? Unë besoj që LDK-ja ka kërkesa maksimaliste. LDK-ja si partia e dytë e kërkon presidentin, e kërkon kryeparlamentarin që nuk i takon lëvizjes vetëvendose, e kërkon ministrinë e brendshme. Në bazë kësaj logjike atëherë pse KQZ-ja do të thonë me bë garë për zgjedhore. Do të thonë thotë partia e parë e dyta janë fituese, jo veç partia e parë. Është partia e parë dhe mendoj se i takon më shumë Pushtet. Po këto e ka mundësin, kemi pa dhe më herën qeverinë e kalume, kemi pa Begjet Vacolin, me një deputet i ka pas 4 ministra, mirë po LDK nuk duhet cilët vazhdimisht si partia e dytë, pasi që një zgjedhje tashme mund të dele para dhe do të ballafaqohet me situatë njëjtë. Do të thonë kur të lyp shumë a shumë Pushtet partia e dytë. Po besoj që LDK ka lëshu pe, do thotë. Çka ka lëshu pe? Nëse kthehemi pas Isa Mustafa, LDK me në krye Isa Mustafa, vazhdimisht ju zgjedhjet. Vazhdimisht mirë po fiton Pushtet politik në tavolinë. Ato jo e dim qartë. Po këto e pjesa pazare politike. Po nesër kam u ballafaqu prap gabimi strategjik i vetëvendosjes, sepse ajo qysh në fillim ka thënë që na vetëm me LDK-n do të hyjmë. Kjo ka rrit pazarin LDK-s. Këto është gabim. Po keq përdor këtë situatë. Edhe nesër thotë për shembull po shkojmë zgjedhje, LDK-ja ka kërkesa të mëdha, na po mendojmë dhe ta vlerëson votuesi se cili ka drejt. Shihet kush po del fituesi zgjedhjeve prap. A keni pritur që do të zgjatet kaq shumë? Jo, sepse edhe ata vetë kanë thonë, Albin Kurti, Isa Mustafa kanë thonë se ndërtuan një ambient gjysmë utopik. Na bele shumë ta forcisë midis tyre dhe fare nuk u diskutu çështja e pushtetit, po më shumë u diskutu nevoja që shoqëria po transformohet, që pushteti po transformohet dhe po krijohet një momentum idealist për të kthyer një panoramë tjetër qeverisë të vendit. Dhe fare as ne nuk e kemi diskutuar këto në analiza se a mund të jetë ndarja e pushtetit problem aq serioz sa po shihet midis këtyre dy subjekteve. Në intervistën e fundit në kryetarin e DK-s Lutfi Aziri tha se domethënë në fund muaj do të kemi kuvend qeveri, madje do të mbahet ndonjë seancë kuvend legislaturës 7. Po del që asnjëna, nëse mundet më votu kuvendi me 26 dhjetor. Si do të konstruohet në këtë gjendje? Po, domethënë ky do të jetë suksesi më i madh. Po nëse votohet kuvendi atëherë edhe qeveria, sepse pa marrëveshjes do të zgjidhet kryetari. Që mos më votohet që kryetari i kuvendit në atë situatë, sipas kushtetutës dhe praktikës gjyqësore të gjykatës kushtetuese, nuk ke të drejtë me kërku kurrë interpretimi të gjykatës kushtetuese, sepse ka qenë situatë tjetër kur është zgjedhur Isa Mustafa, sepse kërkuan se u mor vendim, pa marr vendim parlamenti, gjykata kushtetuese nuk interpreton. Dhe kjo mund shtyhet pafundësisht pastaj zgjedhja e kryetarit të parlamentit. Edhe kjo është interesante. Ja, po është pastaj çështja e buxhetit e na fatë kohore që detyrimisht. Jo, buxhet ka deri mars. Po tash nëse nuk arrin ta marrëveshje ideja është si ke votat për kryetar të kuvendit dhe kësaj pra nuk është i konstituuar kuvendi. Dallimet qartësisht janë të theksuara tashmë. Ato kanë qenë të theksuara përpara, ne kemi thonë këto në emision, do thotë momentin që shihet nuk don kallauz thotë. Natyrisht, ai momentin e parë kur dul te Skënderbeu tha unë fitova zgjedhjet dhe me njëra ofensiva në raport me LDK-n ishte e madhe, sepse nuk tha, unë kam thënë në studio te ju që nuk tha opozita e bashkuar i fituam zgjedhjet. Do të kishte më qenë komplet një konotacion tjetër, një interpretim tjetër rezultateve. Pajtohen kuptimin aritmetik që thotë që nishi është nish pavarësisht ai ka 2 vota më shumë. Mirë po. Jo sa Osmani 2007 për 2 vota s'ka mund të më bëte deputete. Mirë po. Për atë janë të rëndësishme ka qenë mashtrimit që po i bëhet opinionit publik kinë senamen të një ndryshime dhe të një tranzicioni perspektivash. Nuk ka të bëjmë me tranzicion perspektivash, sepse e konfirmon lufta agresive e pa kompromis për ndajën e tepësisë së pushtetit, që në fakt këta nuk bëjnë ndonjë dallim të madh nga ato skena dhe ato lidershipe politike të së kaluarës që kemi po këtu, sepse LDK-ja veç ka marrë pjesë në kësi skenar politik, po ka qenë me të vendosa kjo e cila për herë parë është ballafaqur me këtë lloj procesi të negociata për ndajën e pushtetit dhe tipikisht tregon që del nga ky kazani i
politik i Kosovës, që do të thotë kur vjen çështja e pushteti, është prioritet dhe është e dorës së dytë çështja e qeverisjes dhe brenda partive kanë nisur zërat për kundër këtij koalicioni. A ke dëgjuar ti ndonjë diskutim për dallimet për politika fiskale, mikro, makro, gjatë atyre kohës së procesit negociator për harmonizim të kemi raportuar lajmin, kemi kanë raportuar vetëm lajmin, si unë marrë vesh. Po kjo, do të thotë, tash, shiko, do të thotë nëse jemi nivelli demokracive, ta themi Britanie, vendet tjera. Natyrisht që priten edhe kjo pjesa e pushtetit është shumë e rëndësishme. Mirë po, vetëvendosja i ka rritë shumë pritjen. Do të thotë qoftë të anëtarëve të saj, qoftë të aktivistëve, qoftë të qytetarëve. Dhe tash këto parime, sidomos Ministria e Punës Brendshme, e këto kushtet që i ka vendosur, natyrisht që mund të shkaktojnë pakënaqësi edhe brenda vetëvendosjes. Do të Albin Kurti ka vullnet që t'ja lëshë Ministrinë e Punës Brendshme, ose çështën e presidentit. Mirë po çka ti bëhet asaj që është thënë tash sa kohë. Sepse vetëvendosja vazhdimisht ka insistuar që nuk duhet të ketë një president që ka ose që do të vinë nga një parti politike. Pra dhe si kundërpërgjigje do thotë ja vendosën emrin e Recep Çosjes. Pra kjo nuk është bërë nga individ. Mendoj që direkt nga partia, sepse është si një kundërpërgjigje ndaj kërkesës që kishte lidhja demokratike e Kosovës. Asta Recep Çosja besoj që nuk është një zgjidhje e dur pasi që ka kundërshtime të palëve tjera në kuvend Kosovës kundër kandidaturës të tij dhe nuk është një figurë unifikuese. Çështja është se këto lloj diskutime sapo e mbajnë realisht lart marrëveshjen për bashkëqeverisje, që kanë filluar të lulëzohen, të intensifikohen. E përmeni Adriani edhe midis kampeve të dy subjekteve kanë filluar zërat replikojnë nga distanca për atë se si të modelohet kjo marrëveshje, për njërin ose palën tjetër. Ka zëra, për shembull LDK që thonë vetëvendosës nuk duhet m'ia dhon kryeministrin, për shkak se në zgjedhjet e kaluara ne s'kemi qenë të parë, ka zëra, nuk janë ato vendimtar, po zgjedhjet e kaluara nuk kemi qenë të parë dhe kemi marrë postin e kryeministrit. Në vetëvendosje thonë që nuk duhet m'ia lëshu postin e presidentit, pasi që nuk kanë qenë garë presidenciale, e as Ministrinë e Brendshme për të cilën kemi. Çka ne kuptojmë me president konsensual? Kush do ta votoj atë president? Gjithë spektri politik. Sa vota? Do më thonë? Do më thonë 80 më qenë prezent. 80 më qenë prezent. Po. LDK-ja, në qoftë se bën marrëveshje me vetëvendosje, nuk i kanë votat për president. Po. E cila erdhi si rezultat i drejt për drejt i projektimit ndërkombëtar, gjithë president tjerë kanë qenë president me etimologji partijako politike. Pa keni po rastin e fundit, zoti tha që sa ka pas vështirë të premtu poste të rëndësishme, terminale me leksion nuk e kemi marrë. Leksioni nuk është marrë nga historiku politik, Ramosh. Leksioni me gjas nuk e kanë marrë, as këto nga historiku i ngërshë politike që ka kaluar Kosova, veç mas në kohën e lanet apo të vlanet. Për mu është zhgënjyse kërkesat e LDK-s në këtë rast, sepse LDK-n e konsideru prej struktura paralele. Parti konstitucionaliste që punon bazë të rregullave, që i ndërton vështirë rregullat, po kur i ndërton i mon. Dhe në këtë rast, asnjëherë gjatë fushatës nuk kanë qenë kërkesat që me marrë kryeparlamentarin, jashtë asaj që parashef ligje kushtetuta, ose që me rezervu, që thojnë presidentin. Do me thonë, për një shtetën që se rezervohet, nuk ka rast. Në zgjedhje kanë hyrë për të fituar zgjedhjet, Ramosh. Në zgjedhje hynën për të fituar zgjedhjet, po nuk i fituan. Zgjedhjet dallojnë prej qeverisë, edhe prej pushtetit me çdo kusht, edhe zgjedhjet nuk do të thonë që ti nëse i ke marrë 90% zgjedhjeve, mundesh me shkel kushtetutën pa ndru kushtetutën. Ju keni prit më shumë idealizëm më të shprehur në dy subjekteve, po e konstatoj këtë nga prezenca juaj në këtë studio aktivisht. Keni pritur që dy subjektet do të kenë reflektim me shumë idealist. Jo idealist, unë për ta besu një platformë idealiste, siç keni thënë edhe ju, në mënyrë që rotacioni të përdhojë rezultat për qeverisje. Ti kur të folsh diçka unë të besoj, edhe kur ka fol Kadri Veseli të besoj, edhe tash nuk ju më pajtu kur më thuni ju, aje ka përdorur në fushat. Se do me thonë ju me fjalë tjera po më thuni LDK-ja po rren. Do me thonë ose Kadri Veseli po rren. Ose këto kemi bashkëpresidu, sepse unë nëse flas publikisht që tu, e bëjnë një analizë. Unë e qëndroj mbrapa analizës dhe mbrapa argumenteve. Po jo, pse e shfrytëzoj mediumin këtu dhe mu i mi shprej pikpamjet e linja. Ju referua më shumë se ke prit që momentumi do të përdodhi më shumë idealizëm
Kam prit që këto dy parti, masi kanë qenë në opozit, LDK-ja, masi ka fillu dhe transformimi me gjenerat e re, që është shkollu jashtë e krejt. Dhe thonë, masi kanë edhe një përvoj të asaj që po i thojnë rrugovizëm, unë kam prit që këta do të luftojnë për program, për ide të veta që i kanë, edhe i kim përmenë këtu në politikën sociale, në shëndetësi, në arsim krejt, s'kom pritu në që do të marrin policinë, se nga pas njëherë, sepse LDK-ja nuk është dalu në luftim të krimit, organizumë dhe korupcionit. Mos me thonë akon pjesë o jo, se është çështje e gjyqësisë. Por vetëvendosja ka premtu që do të bëjë reformë në gjyqësie, në policie, në krime, edhe bashkia ndërkombëtare pikërisht, edhe unë i kemi përkrahur me qëtë sistem. As janë pushtetet e ndara? Si? Janë pushtetet e ndara? Jo, nëse që janë pushtetet e ndara, nëse ti forcon tash gjykatat e apelit, nëse ti aty e rrit numrin e prokurorëve, nëse ti aty i mat performancat e avancimit në bazë të asaj sa landi dalin sukses me nuk ka kthen gjykata në alt, kjo nuk është përzimi në shtet, kjo është krijimi i rregullave qytetit ligjor me cilin ti e përmirëson pozitën e gjyqit, policisë. Qofse ty për shembull të rrini inspektor policor edhe ty të ndodhin sikur që ka ndodhur në dhomën e dëshmive. Edhe ai polici që kon ose ajo ndrimi i natës. A është interesuar Albin Kurti realisht për pushtet? Unë jam... A shini realisht të interesuar Albin Kurtin të interesuar për pushtet në këtë kohë? Në një situatë sikur kjo, unë nuk e shoh. Edhe kam pa me skepticizëm prej fillimit, sepse shiko, na këta lidet i vlerësojmë në bazë të ideve dhe veprimeve që ja kemi pa në të kaluamën. Pastaj këtu sinjale që na i dërgojnë është e jona si analist si me i zbërthyj. Do thotë ideja e Albinit që në rrugën për të bërë baba i kombit, ai i është desh LDK-ja dhe atisari për me hyrë në pushtet, sepse është kjo kalaja e parë që do të më marr për me shku te e dyta. Kjo po dridhet tash, sepse po shihen si çaret janë shumë të mëdha. Gjua teknokratike që përmendën kolegët para zgjedhjeve do të thotë dul në plan të dytë dhe këto nacionet e mëdha bashkimi kombëtar për ato intervista në Shqipërisë dalën në plan të parë. Ishte desh me ndodhe kundërta, raskapitja e narrativave të mëdha ishte desh me ndodh tash dhe me kriju një model qeverisës i cili krijon ekuilibra real, social, ekonomik dhe politik. Larg jemi këtij modeli qeverisës sepse po shohim se çfarë diskursi kemi prezant. Nëse vetvendosje pranon kushtet tash që po bën, që po unë pi dëshmoj që janë bile nuk janë harmoni, mos me thonë janë ati kushtetuese, bile nuk janë përputhje me ligjin e me kushtetutën. Edhe në qoftë se kjo qeveri ma 2 vjetë, në qoftë se bjen kjo qeveri, me qka do të konkuron vetvendosje që me i fitu të rritë dhe votat? Me qka do dalon atë prej partive të reve? Tere që tash vetvendosje ka pas diskursin e besimit, kem bisedu besu në sinceritet, se së konë pushtet, kem besu që janë të pakorruptum, edhe kem besu që e kanë ideal shtetin që ashtu që e kanë program. Edhe tash po del që po përlanë për pushtet, për ministri, momentalisht, në këtë ndamje që pe bëj, unë e tregova një lloj formule, por nëse kjo formulë jo vetëm për ministri. Diskutimet e detajshme po bën me gjasa edhe për nën drejtori, që prodhojnë pushtet real ekzekutiv. Në të gjithë infrastrukturën qeverisës së të vendit. Kjo dora pushtetit në ka një parim caktuar që thotë kështu edhe pikë. Jo, e mora nëse ka një formulë, domethënë formale që ta kufizon dy. Ato është drejtë legjitime se s'ka drejtë të kemë dy presidentin. Po pse me dal partia edhe nëse çfarë janë si shumë që ka posti presidentit, që shpebojnë, domethënë në qaftë luftimin e korrupsionit, qaftë luftimin e krimit organizuar. Jo, hiç mos është i rëndësishëm. Apo kupton, domosdoshmë nuk e ka gjithat peshë sa mu bllokuar. Është shteti kërkesën e vëvës. Mirë, po është drejt legjitime e tyne ta kërkojnë, ata mund ta kërkojnë edhe kryeministrin. Është drejt legjitime LDK-s me kërku është pazar politik më. Ama po bllokohet. Shife, po t'jam unë vetvendosje, si t'ja premtoj presidentin, unë bëj shkelet kushtetutës, se unë s'kam bashkëpunim me Hashim Thaçin si president. Po zotimi politik është shkelje kushtetutës, Ramush. E ka thonë gjykata në rastin ja. Zoti Marrëveshje mandati nuk bën më kufizuar. Në kuvend Kosovës në mars. Ose në marrëveshje midis partive. A ki bën ai rast në histori që zotohet presidenti me trashëgim një vjet e gjysmë përpara, apo veshte na Kosovor do të thotë. A ki na rast, a ki na shembull, na i rnek që thot populli që posti rezervohet një vjet përpara. Jo, po a disa është fal, më është ndërprer. Kjo është çështja e mirëbesimit që tharit voni, sepse shikoj, ata po kërkojnë mandat më të gjatë. Mirëbesimin janë të e projektu për një mandat më të gjatë, jo vetëm për 4 vite. Kjo nuk bëhet publik, se publik si të folsh ti, secili që shef, unë si politolog, unë të shoh që ti s'pe bën sa kushtetutën, ti pe këshyr interesin.
kushtetutën e ki veç sa për sy e faqe, mos me thonë që s'kom naj letër. Po ti s'pe respekton vetë. Edhe po thu me pa ftyrësi, po thu me pa ftyrësi. Si u votua? Si u votua? Me marrëveshje, na konkret. Si. Po marrëveshje Ishte ndërmjet marrëveshje e para partnerëve të ishte. koalicionit. Ishte marrëveshje. E ngjashme. Po nas presidenti s'vjen prej qiellit. Jo, marrëveshje Se ne po një sistem vjet parlamentar përpara, votojnë në parlamenti. Ç'është? Këta kanë shumicën në parlament, i bëjnë 2/3 prezent, i kanë 60 vota në rundën e tretë. Po që kjo është qaj voluntarizmi, ja për me po nuk i kanë- angazhosh që shtua. S'pa angazhohen. Qka i tu folë, qëfar kush e voton, voluntarizmi tu kush- folë? kush Na e i voton mbledh të presidentin? fitu vota, bojnë Kush e presidentin, voton ne se presidentin? ndërojmë. E voton parlamentin, pos ligjit e Po, regullave. që atë Po ai kanë ai kanë të 10 vota. Ai kanë të 10 vota. Ai kanë të 10 vota dhe me këtë duhet me him pazar. Po, a duhet me bona i pazar shtesë, për shkak se këto Thotë dy që ka pas subjekte marrëveshje me nuk i kanë të 10 vota. edhe e ka votu LDK-ja, edhe ata që se kanë votu. E drejt legjitime e tyne është me kërku. Jo, Tash more vetëvendosja analizon. Qysh A publike duhet një marrëveshje? E drejt po çu shkon PDK e LDK? drejt So legjitime kon publika e pjesa. Çu shkon publikën në media kemi qit? Qysh Ma emna mbi emna. Media na ke menu që po ta gjojmë adifete çito ja më joga, njëherë. por i zjedhe. Që lëna një minutë Qysh kohë e media? gjojmë. Kur është bo Ditën kur kry marrëveshje. Kur prish blani, bele u kon natë. Si? O kon 11 natë A kur për arrit me, marrëveshje. se edhe njerë papit, apo një me po angazhosh Po, për s'po marrëveshje, angazhohem, për mi kushtetutë veç dhe u po ligjë, tham, edhe për mbronë. dëgja. Se s'po të marrë Se vesh. është për një kushtetutë, këto s'po mirë me kultura më. Po Presidentin burë o se vlla. mandati është në prill. Qysh po bisedon sot për presidenti? Se ka partit ka drejt me menu me projektu politikisht stane. Ja, dhe Shini çu tu po se- thonë, sikur Ti po Isa menon me ne, edhe Albini kur takojshin në opozit, po folin për qeveri, qeveria pas ka mandat. Edhe 2 vjeç. Domethënë pas ka boshkelet. Ka mandat. Isën A tek kanë kur e boshkelet kanë ndërzuar kushtetutës 10 minutë përpara ka marrë vesh. A kanë boshkelet kushtetutës Isa edhe Albini kur janë taku gjatë kohës sa kanë qenë në opozit. S'është situatë e njëjtë. Ah, okay. Në rregull jemi. S'është situatë e njëjtë, edhe këta nëse Po merren folmi vesh. për subjekte Qofse merren politike. Ridvan Nuk sot po folmi vesh. për vendime shtetërore, po për organizime Qofse merren sot vesh, partijako këto dy politike. subjekte si kanë të 10 vota. Edhe çdo mund me bë. Po Mund si që tash me kanë bë një bashkimin pasore politike. kombëtar ta me marrëveshje politike që po thuti. Me pas vullnet politik. Jo, me bë marrëveshje, me shkru. Se kanë A lënë mujnë? pjesë. Po mu, na shtim shefte kanë bënë, tash veç do të më janë nxjerr publik se na s'podim që kanë bisedu. Tek kur dolën për president e morën vesh që janë të bisedu për këtë punë. Kërkun nuk o konë paralajmërim që bisedojnë për krye parlamentar edhe për president. As të paralajmërim. Diskutime në studio Ramoshi kena bo, që ndarja pushtetit mund me qenë pika kritike e thyrjes. Ndarja pushtetit në t'i lyp krejt 10 ministrat. Po jo presidentin, nuk është nëzjedhe presidenti, jo krye parlamentar. Kush e zgjedh presidentin ora? Se mi s'ka du mandati. A zgjedhen deputet? Stalin. Po kush e zgjedh president? A kanë votu këta deputet të Nuk partisë? i mjaftojnë, nuk i mjaftojnë, si kanë 80 vota me qëndru, duhet me hi një pazar shtesë, duhet me hi pazar me listën sërbe, ose me... Albini tha, u deklarua, në studion tonë nuk po deklarohet për media që janë të afërta me të dorën zemër, por për media tjera po deklarohet që edhe me listën sërbe do të bisedoj. Për vendin që i takon me kushtetut, e ka për obligim me vetë për propozim, nuk e ka për shkru, na kemi analizuat në. Një të lloj transformimi e ka, zoti Kurti. E për ato e bora pyetjen, a është interesuar realisht për ta qeverisur Kosovën, apo jo, kjo pyetje? A sheni? Natyrisht, ai vetë fakti që garën zgjedhën, natyrisht që ka interes. Mirë, po tash ideja është tek parimet, i përmenda disa herë, që zoti Kurti ka thonë që disa parime nuk e shkelin. Çështja e presidentit, ai thotë që ne nuk hyjmë pazar. Tash është drejt legjitime LDK-s ta kërkoj, ose edhe kryeministri është drejt legjitime. Tash, si interpretohet, është çështje tjetër. Mirë po, zoti Kurti i ka rrit pritjen. Edhe tash, ai do të mundohet, ose është duke u munduar të paktën që këto parimet mos lejojnë që të shkelin. Dhe kjo pastaj ka krijuar ngërç. Jo, nuk pajtona, a di pse se e ka shkel parimet shumë. Që më falë, a di çka ka shkel? Nuk ka. Po, ka shkel Po folëm parimet. për Ministrinë e Punëve të Brendshme edhe për postin e presidentit. Për çdo dy jem të folë pika, për interes, ai ka thënë, jo për do parim. thotë në vazhdimsi. Ka thënë që nuk do të bëj kompromise. Ministrinë e Drejtësisë. Derisa ai s'ka bë kompromise. Po, kjo ki drejt, po kjo Nëse çështje bën tjetër. kompromise, atëherë do thotë Edhe Ministrinë e Drejtësisë, Adrian. Po nuk e japin dyja, të harroni, edhe të brendshme edhe të drejtësisë nuk i merr asnjëna parti. Parimet, Nuk mund është edhe të brendshme edhe të drejtësisë. parimet esenciale i ka shkel, të vetat.
me të dy grushtat, me të dy Cilat dorë. parime? Po, mas pari kompromentimin ideologjik. Nga majta, unë e them radikale e këtyne është, te kjo e djasta e LDK-s. Pastaj kompromentimin politik. Nga ajo që ka qytë Algati Serbis nuk e dim ne në programin. profesor. Programin Pra, anës me dim. Parimet i ka shkel miljon herë. Por nuk po i shkel interesat për pushtet, që është një dimenzion tjetër. Pra interesi për pushtet, siç është kjo thopa për ministrin e brendshëm, pastaj për president, e tjera tjera. Kjo do të më nda këto, parimi dhe interesi partijak. Do të interesat nuk po i shkel, sepse janë interesa partijake. Në një studio tjetër televizive, Zoti Kurti u shpreh se nuk po projekton zgjedhje të reja dhe për ta shfrytzuar momentumin si bonus elektoral për zgjedhjet e ardhshme. Prandaj e bëra këtë pyetje se nëse s'ka marrëveshje midis LDK-s dhe EVV-s, ka do të shpije politikisht Atër vendi me shumë gjatë do të shkojnë zgjedhjet sërishme dhe do të shihet, me gjatë do të kryonë edhe bloqet mëdhaja politike, ndoshta do të ketë për shembull ndonjë koalicion me këtyre subjekteve për ta mundur lëvizjen të vendosur në zgjedhjet e ardhshme, pasi që realisht ajo është partia e parë në zgjedhjet e fundit dhe do të me një margjin, mos harrojmë, sistemi jonë demokratik një humës dhe Po fitus. nuk dihet tash varet Me një margjin një deputet. nuk dihet Por është vetë vendosja fituese e zgjedhjeve. Dëgjoj, nëse tash nuk e di që është puna në gjykatë kushtetuese lavdim. Nëse gjykata kushtetuese tash i anullon ato votat, se nuk e di ku është procedura. Votat, dëgjoj, nëse i anullon votat e diasporës, tanzam, se kur unë numëru, qofse vetëvendosja e hup një deputet, në qofse ai deputet të marrë një supozim, i takon LDK-s, LDK-ja dele para. Por në qofse i takon PDK-s, duket me atë sistemin e projektimit i takon PDK-s. Dhe me thonë është krejt një situatë nga monitoruesit e zgjedhjeve është thonë se nuk edhe me çato vota nuk i hup një deputet këtyne. Jo, i hup. Se e fitoj me diasporën deputet. Po pastaj shkohet me numër të vota, pra VV është e parë. Do thotë edhe nëse anullohet. Sepse nuk ndikon, do thotë, në rezultatin e përgjithshëm. Vetë vota më shumë është VV-ja në realitetin tonë politik. VV-ja është fituese e zgjedhjeve parlamentare. Nësë qaj deputet që i mirët vetëvendosjes, diku i shkon, prej 29, kthehet 28, ai deputet shkon dikun, ose shkon të LDK-ja bëhet 29, ose shkon të PDK-ja. Ideja është një VV-ja është mbi 20.000 vota, ose mbi 15.000, që i bjen nuk ka lëvizje në deputet, do thotë harroni këtë pjesë, sepse janë më pak vota se sa ju kujtohet, pra do thotë kur nisma kaloi prapën, VV-ja hupi 3 deputet, pra më VV nuk humb. Mirë, po ky sistem politik është asisoj ndërtuar që të mos ketë parti fituese, kuptimin 51%. Dhe kjo pastaj shtron nevojën e kompromiseve. E tash në kompromise, aty varet sa je rezistent dhe sa je... Pse ky sistem zgjedhjet e para LDK-n ka pas nxjerr bukur lart, për shembull kur u kon atëherë entuziazmi. Flet për kohën e Zotit Rugova. Po te? Atëherë ishte 2001-shën për shembull bukur lart me çfarë sistem ka shumë. Po e di. Në rrethana tjera. Po sot jemi rrethana tjera politike dhe kjo është sistem, do thotë për gjitha këto vende në tranzicion, pak a shumë sisteme të ngjashme. Vendosja nëse nën këtë entuziazëm të momentit mund të arrijnë ato shifrat që i përmendi zoti Tahiri të zotit Ibrahim Rugova të asaj kohe. Po kjo është çështje tjetër pastaj. Se si do të prish që nëse këto dy parti nuk merren vesh dhe nuk ka marrëveshje, pastaj është shumë e rëndësishme se kush do dal fitues nga prishja. Kush është fajtor për këtë prishje? Kush fakt do të jetë fajtori i prishjes kësaj? Do thotë kjo është pak a shumë asnjë parti s'do të marrë obligimin me dy partitë kalkulojnë këtë formë. Do thotë edhe nëse do të vi deri te prishja kalkulojmë këtë formë që dalin sa më mirë në zgjedhje. Mirë, po nuk besoj që do të ketë zgjedhje. Cili kalkulim mo? Po betej për pushtet klasik, Adrian. Po prapa në zgjedhje me rrit pushtetin. Narrativ idealismo këtu. Edhe zgjedhja shkohet me rrit pushtetin. Ashtë qare, puna që shihet kalauz nuk do. Këtu kemi ashtë qare betej klasike për pushtet. Bili? Vetë nocioni partive qëllimi tyre e detajshme edhe për drejtori që prodhojnë pushtet ekzekutiv. Edhe sekretar. Përfshirë edhe sekretar. Që po politikë. Po. Edhe kemi deklarata për shkakun që edhe që tash para pak minuta që ka sicili gazmend Maxheri që thotë na nuk e lëshojmë ministrinë e punëve të brendshme. Jemi marrë vesh edhe para zgjedhjes që më pas edhe në asnjë variant nuk e lëshojmë. Tash na po kemi deklarata jo vetëm përmes zëdhënësit, po çdo lider pak a shumë ose kryetar drejt ose nën kryetar partie njërin ose tjetrët, po gjuhet me fjalë në opinion edhe nuk është që pe zbut situatën.
po vetëm për e nëzit citate. Shkurt që ka thot parashikimi ju para se me kalu në tezën e dytë të Ridvan debatit. thuhet se këta kanë arrit Para marrëveshje për 26, ministri. a prit një marrëveshje midis tyre? Po, besoj që kanë me arrit një marrëveshje bazuar në fjalë deklaratët e tyne. Kryetari Mustafa mblodhi degët, e mori besimin e gjitha degëve për këtë ofertë. Po, këta realisht janë pajtu për ndarjen e ministrive. Thuhet se janë marrë veç cilat ministri do të rikojnë. Mirë, po puna është e presidenti dhe Tash e presmi përgjigjen e kurtit. Zoti Mustafa sonte pohoi, eri pohoi kërkesën e qartë të LDK-s, të gjithë kryetarëve degëve. Isa Mustafa, më falë Avdem, dhe thot ka shku në gjajshëm, sikur se nëse e krahasojmë pak me vitin 2014, pak ka shumë sistemin gjajshëm. Pra gjithë i thënë në mushit që është mirë ti të heqësh dorë nga pretendente për kryeministër, sepse vjen nga një parti më e vogël, ndërkohë që Isa Mustafa duhet jetë kryeminist. Isa Mustafa do thotë asnjëherë s'thashte që unë du postin e kryeministit. Pa ngjajshëm edhe tash. Çka ka ndodhur? Gjithë zyrtarët partijak thonë që Isa Mustafa duhet jetë presidenti. Do thotë në asnjë deklaratë publike Isa nuk thotë që pretendoi vetë. Edhe sot do thotë që dikush propozohet nga LDK. Pra sheni, edhe çka ka ndodhur? Ngjajshëm sikur se në 2014 e mbledh kryesin, e mbledh kryetarët e degëve që t'i çojmë mesazh këtë rast vetëvendosjes që ne jemi unik, do thotë në këto qëndrime dhe nëse doni e jani. Paketa o kjo? E shini se si do thotë taktikisht shkon në atë maksimumin e arritjes pretendimeve. Kjo është një lexim. Leximi i dytë është që pikërisht polarizimi brenda Këshillit të Përgjithshëm në LDK dhe pikërisht polarizimi brenda LDK-s e ka nevojën, po dy lexime po bëjmë, apo bëjmë analizë, e ka nevojën për me mbledh ata me Sagim Beliu te Vjosa Osmani. Mendoj që LDK-ja kur më unike s'ka qenë. Do thotë në mbledhjen e kryesisë fundit, po kishte ato Vjosa Osmani dy figurat kryesore, dy kryetarë politike. Po luftë brendshme politike. Pse e takuar me Albin Kurtin? Po bën dallimin kusht. Dallimin kush do të jetë pasor si Isa Mustafës. Nuk është për atë se si do të shkohet me... Nëse shkohet... Do të vjaziri do të jetë. Po nuk e dim ne kush do të jetë. Mirë po, Vjosa dhe Agim Velio ka luftë për parën e partisë. Do thotë Isa Mustafa e ka projektu që do të jetë atje dhe këta tash lufta është e brendshme. Mirë po, sa i përket raportit do thotë me këtë pjesë pushtetit, pra do thotë LDK paktën bazë informata. Posti presidentit ka shkaktuar komunike. Pashman shumë që shkakton edhe një debat të brendshëm që mund me prodhu polarizime, po. Nëse sa arrihet marrëveshje për kompromisi për postin e presidentit, atëherë marrëveshja nuk po shihet se do të ketë mes dy subjekteve, të cilat kanë punuar bashkëpunuar gati 3 vjet, i thanë se i harmonizuan qëndrimet dhe në fund po del si morë bashkëpunimi me Gjas ka qenë rrjedhoi më tepër e rivanshit politik ndaj Panit se sa bashkëpunim i besimit politik. Pa i Panit mija kënë bëtë që kënë qunë shpesa. Rabosh, që a thot parashikimi e tash? Tash nuk besoj që do të ketë marrëveshje palëshu për LDK-ja, sepse kërkesa, po them, nuk besoj, edhe s'munët me pas, sepse po të lëshon për vetëvendosja bon shkelje edhe në parim edhe në koncept, bon shkelje, do me thonë, e ndron ato për që ka angazhohet, edhe bëtë si gjdo parti tjetër. Dhe nuk e ka të garantum pushtetin 4 vjetë, se nuk e në vota 61, 65, 70 tjetër. Nuk e ka asë për president, asë për kërgjo. Edhe kjo qeveri mundet mu prish kur do që është vullneti i LDK-s. Qofse prishët, vetëvendosje jetë, si thët populli e korritun, jo parimore, jetë një parti e cila o prish për pushtet, që shi ndodhi LDK-s me PDK-n atëherë. Kur e banë koalicion e madhë, kur e lëshun vlanin, dullin këndej, edhe kur e prishin qeverin, dull Ka sot Fatisari ka thyrë të parimet. Ta spjegoj atit në... Jo, i ka shpru, po shprehet tash. Jo, vetëvendosja tërë që tash publikisht sa i përket vendime nuk i ka thy vendimet. Jo që pelivdoj, por nuk e nëzen me letër që i ka thy. Tash ta shofmi programi, me letër nuk e nëzen që i ka thy në një program që ka thonë kështu, tash po të ndryshë, ose ka shkru ndryshë. Kaos publik me disë Prishtinës, dy viktima në kohën e Mikut, jo atisarit, jo negociata, dhe tash po të njëtin pushtet, me të njëtin kauz, këto është syre jo parime, po është syre komplete premtimit publik që kanë bënë të kalumen, po ne po kemi memorit shkur korektive dhe po harrojmë se çfarë kanë ndodhur të kalumen. Ka thyrë shumë shpesh bile parime. Jo, nuk rrethana, është një rrethana skeptike. Jo, mbledhja e kuvendit është caktu 26-in, s'ka pas qysh mu caktu 27-in si shkalua fati kushtetues. Me 26-in kuvendi konsiderohet i përfunduar që se zgjidhen organet e kuvendit.
kryetari dhe 5 nën kryetari. Ata votohen zakonisht në blok. Votohen në blok. Do me thonë, duhet më konë prezent aty për mu votu. Kushtetuta, ligji nuk i ka paraport që ka ndodhë nëse nuk votohet. Që ka ndodhë nuk o paraport që në qëse ku vendi nuk arrin mu konstitu mrena një mujditi, vendi shkon zedi. As praktika gjyqësore e gjykatës kushtetuese. Pra ndaj mund shkoj pa fundësisht kjo, mund shkoj sepse nuk o paraport që dikush mundet në qaqë mënyrë të vrajt me anashkalu ligjin, ose me bo kërkesa jashtë asoj që janë marrë vesh, se parlamenti e shpreh një balans të forcave në bazë zgjedhjeve, edhe etnik, edhe politik. Dhe ai balans duhet mu respektu, edhe deri tash o respektu. Kur së respektu, kemi pas vetëm një herë rastin kur patën 83 vota që zgjedhën Isa Mustafën, e rëzoj gjykata, sepse nuk e la voluntarizmin e votave që me mund me ndëru pushtetin edhe me ndërtu balansin që shdojnë. Ta dikim një kronik, pëndrojmë tezën, shkort në kanë vetur më pak se 15 minuta, për gjykatën speciale dhe për prezencin ruse, e kishëm një kronik të ekskluzive të raportuar në lajme qendrore. Regjia bëhu një gati për ta transmetuar kronikën e kolegut Hysni Demaku. Cila është tema që kanë bërë? Tema, jam këtu për një dokumentar për takimet që ruset I kanë pasur me Amerikan në Kosovë. Bio događaj kad su Rusi susreli sa Amerikancima ovdje na Kosovo. Ishte përgjigja e këtij rusi kur u pyet nga ekipi I Radio-Televizionit të Kosovës për qëllimin e vizitës së tij në Kosovë. Ky është Andrej Kondrashov, zëvendësdrejtori I përgjithshëm I rrjetit televiziv shtetëror rus VG-TRK, si dhe një nga njerëzit kryesor të propagandës së presidentit rus Vladimir Putin. Kondrashov bashkë me një ekip prej 6 personave dje kanë hyrë në Kosovë përmes aeroportit Adem Jashari në procedurë të rregullt me vizë Schengen dhe me një autorizim gjoja nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal. Mëngjesin e sotëm ata ishin nisur drejt aeroportit që të filmonin kinë për një dokumentar televiziv, por dyshimet janë se ai nën petkun e gazetarit ka qëllime që të mbledhë informacione të ndjeshme, I cili mund ta dëmtojë sigurinë e Republikës së Kosovës. Ekipi I Radio-Televizionit të Kosovës është takuar me Kondrashovin, duke e pyetur se cili është qëllimi I vizitës që po I bën Kosovës. Jam këtu për një dokumentar për takimet që ruset I kanë pasur me Amerikan në Kosovë. Pas prononcimit të Kondrashov për RTK-n, në vendin e ngjarjes dolën edhe policia e Kosovës. Oficeri I policisë së Kosovës, personin që shoqëronte Kondrashovin, e ka pyetur se a kanë leje që të gjirojnë në zonën e aeroportit. Para policisë, ata prezantuan një leje të cilën sipas tyre e morën nga zyrtarët e Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal. Në këtë video ekskluzive të RTK-s, ai madje përmend edhe zyrtarin e Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal, për të cilin thotë se ja ka lëshuar autorizimin. RTK e ka kontaktuar Yll Vallën, udhëheqës I divizionit për komunikim publik në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal, të cilit ata I referoheshin se kanë marrë leje nga ai. Përmes postës elektronike, Valla ka deklaruar se Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal me datën 10 dhjetor e ka pranuar një email në formë të një virusi nga ekipi lartcekur, por që nuk ju është dhënë leje. Për informimin tuaj, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal me datë 10 dhjetor 2019 ka pranuar një email të cilin e ka konsideruar të dyshimt dhe të njëjtën e ka adresuar për verifikim të sigurisë tek Divizioni për Shërbime Logjistike dhe Mbështetje të Teknologjisë Informative. Pas verifikimit të dokumentacionit, policia e Kosovës ekipit e gazetarëve rus ju dha urdhër që të mos filmojnë dhe të largohen nga zona e aeroportit. Zona e aeroportit Adem Jashari si duket është tepër me rëndësi për një nga njerëzit kryesor të presidentit rus Vladimir Putin, pasi që pavarësisht urdhërit të policisë e Kosovës, ata përsëri insistuan që të filmojnë. Kondrashov është zëvendësdrejtori I përgjithshëm I rrjetit televiziv shtetëror rus VG-TRK, ka qenë udhëheqës I programit Vest Nedeli, lajmet e javës, ndërsa në janar të vitit 2018, ai është bërë zëdhënës I selisë së fushatës elektorale të presidentit rus Vladimir Putin.
Gazeta britanike Mirror kishte botuar një artikull vitin e kaluar ku pikërisht Andrej Kondrashov paraqitej si shefi propagandës së Putinit në zgjedhjet në Rusi. Ai është autori i disa filmave dokumentar, përfshirë edhe filmin Krimea rruga për atë, e cila përqendrohet në ngjarjet e vitit 2014 gjatë aneksimit të Krimes. Ky film paraqet një intervistë të gjatë me presidentin rus Putin. Kondrashov ishte edhe në mesin e gazetarëve të dekoruar nga presidenti rus Putin për mbulimin objektiv të ngjarjeve në Krime. Kondrashov në shtetin e Moldavisë është person non grata. Ishte shefi propagandës së presidentit rus Putin që sot u dëbua nga policia e Kosovës, sigurisht pasi që janë konsumuar dhe informacionet nga inteligjenca se i njëti është duke kryer operacione tjera. Na shohim një prezencë ruse së fundit me interesim, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Malzi me rast të antarësimit NATO-s atje në Maqedoni përpara se ajo të ndrojë emrin dhe sa e shihni këtë problem për Kosovë përderisa partitë tona paramendo, jemi në situatin që s'po mundem të merren vesh për t'i formuar institucionin, një domosdoshmëri e rëndësishme politike dhe një besim që du t'a kthejnë dhe të njerëz, me qënë se kanë kërkuar botën e tyre për të formuar institucione, dhe tash jemi në situatën që kem një mundësi për prezencë ruse, jo të tanishme, që është edhe mehershme, e kem gjykatën speciale, e kem një agjendë po ashtu ndërkombëtar në nivel kaq i vogël si Kosova, me kaq shumë tema, zote Tahiri, në vështrimin tuaj se si e shihni. Po, prezenca ruse është gjithnjë më e madhe në gjitha vendet e Ballkanit dhe politika jashtme e Putinit i kushton rëndësi Ballkanit, edhe është reminiscenca e politikës vjetër daljes së ndetet ngrofta, do të thonë te qysh në atë kohë monizisht të kriju si një dorë zgjatun e interesave ruse në Ballkan edhe interesave përgjithsisht slave. Tash format e ndërhyrjes edhe penetrimit kanë ndryshuar, janë edhe ekonomike, janë edhe mediatike, janë edhe përmes që pëthojmë lajmeve të rreme, janë edhe përmes luftës hibride që po e bën luftës speciale ose hibride, si do që i thojnë, dhe sigurisht edhe ky rast që do të shfrytëzohet edhe për kundër Kosovës ose kundër medjave ose kundër lirisë medjave dhe do të shkon për atë arsye se ata do të paraqesin si një vizitë të rregullt një gazetari të akredituar te një ministri e caktuar e Kosovës. U dekonspirua ishte virus. U dekonspirua. Po virusi do të mu dëshmu, kur dëshmuat dikun. U dëshmua, se ishte virus. Por ata e kishin. Në kronik u dëshmua, po. Dëgjoj, ne po thojmë, unë po thojmë si e prezantojnë, sepse spionazha nuk bëhet në këtë formë, nuk bëhet nga një delegacion i kësaj nalt, edhe në aeroport nuk bëhet ajo që shihet vizualisht. Rusia ka mundësi që thojnë një kuti shkrepse ta fotografon nga satelitet, dhe duhet me pa çka ishte nxitja e këtij aksioni ose ky motivi, sepse sado që është i zoti Kondrashev, ato që e sheh me sy dhe ato që e prezanton filmikisht është krejt tjetër, por sigurisht është një formë. Ka bërë një dokumentar propagandus që u munduar propaganda edhe për Kosovën do ta bën normalisht, edhe në vend mjaftë pa shpresë dhe një vend ku prodhon diskriminim. Nëse shohmi bardhëzi, edhe shohmi që kemi zonë një spion të madh, një njerit të Putinit, edhe shqyqyr që e larguam si ka kon të bon nami, do me thonë është një thjeshtësim në politikat e kësaj luftës hibride. Por në qëse e shofim se... Njëri prej tyre, zotit Tahiri, e prezantuam. Problemi ishte se ai gazetari rus ishte në pjesën ushtarake të aeroportit Prishtinës, ku janë edhe forcat prezente, forcat e NATO-s, dhe prezenca ruse është gjithandej vendeve të Ballkanit. Më prezent janë në Serbi, e kanë qendrën e spionazhit Nish. Ishte rasti i fundit kur një spion rus me një zyrtar qeveri serbe duke marrë mito. A kanë hala qendrën në Kosovë këtë si formë ambasade zyrën? E kanë, funksionon zyra ruse në Dragodan. Edhe kanë statusin diplomatik. Po, në Kosovë janë më prezent kryesisht në vendbanimet me shumicë serbe, por prezenca atyre është shumë e madhe, po. Prezenca atyre është shumë e madhe. Inteligjenca jonë realisht e dekonspiroi sulmin ndaj Gjukanovićit atje. Po, Gjukanovićit, ishte rasti në Maqedoni
kur ata deshte me bo pengesë reale për antarësimin e Realisht vendit kemi një NATO. interesim rës për të shkaktuar trazira në Ballkan, jo trazira në kuptimin po të shihet një vend që perëndimi nuk po ka sukses me projektin e tij për demokratizimin e Po, ta rajonit. largoj sa ma shumë Ballkanin nga Beteja, e kemi rastin e Sputnikut në Serbi, ajo është vetëm propagandë dhe shumë media i marrin edhe pa vëmendje. Jemi edhe 3 minuta në fund, po. Adrian? Po në fakt, Rusia natyrisht... Gjukata speciale do doja tash. Po, do të mundohet ta shtrijë ndikimin në këtë pjesë. Gjukata speciale është kërkesë edhe Rusisë, edhe Serbisë. Po. Ndoshta si argument edhe për kompromis në bisedimet Kosovë-Serbi. Po gjykata speciale tash do të thotë është një fakt i kryer dhe nëse merret parasysh do të thotë pse ka ardhur është natyrisht që problemi dështimi i drejtësisë tonë. Natyrisht edhe Rusia kishte një ndikim në këtë aspekt sepse bëri presion në një farë forme të mbylli edhe kapitulli i intervenimit ushtarak do të thotë NATO-s, pra e bëri presionin e saj, mirë po një pjesë të faturës do të thotë e kishim edhe ne sepse dështuam do të thotë në shumë aspekte, përkundër asaj që unë Miko dhe Uleksi merreshin pikërisht me këtë pjesën e drejtësisë. Mirë po, sot gjykata speciale është një fakt që duhet përballim me të dhe shohim që krejt më të lartë qoftë partive politike ose të shtetit. Shtabet përgjithshëm që kanë marrë ftesa. Dhe edhe kjo do të jetë një temë shumë sfiduese për qeverinë e re dhe natyrisht për vetë shtetin. Faleminderit. Adrian? Nga pjesa e parë e bisedës s'dia po vrim ne dhe qytetarët na është spostu 2 minuta na kanë mbet. Më falni që po ju ngushtoj në kohën, po është edicioni i lajmeve. Na është spostu muhabeti nga problemet reale që kemi në rrafshin e brendshëm dhe të jashtëm, në ato se a do ta mbar presidentin kjo, as do të ja presidentin ajo. Do thotë këto dy parti gjatë këtij procesi negociator për pushtet ekskluzivisht po kallëzojnë ndërgjegje minimale politike në një situatë shumë fragile të sigurisë, e mos flas për aspekte tjera sociale, ekonomike e tjera që janë shkaktuar si pasojë keqërisë 20 vjeçare në këtë vend. Storia juaj për rusët në fakt është një nga konfirmimet e asaj që thash më herët, sepse nuk është vetëm ky lloj investimi, po ata investojnë që nga Harçenko, se ambasador në Beograd, i cili është njerëz i jashtëzakonisht i mirë i rrethona Ballkan, e kanë hartuar dokumentin e Këshillit Kombëtar rus në cilën ka marrë pjesë sekretari i Medvedevit, ka marrë pjesë ish ministri i punëve të jashtme të Rusisë, ka marrë pjesë zëvendës ministri aktual i Rusisë. Do thotë imagjinoj se çfarë prioriteti japin interesat tyre në Ballkan. Por si investojnë në Ballkan, modeli i tyre është i ndryshëm me SBA. Investojnë pa investu. Kjo është interesant. Do të thotë me kriju kaos politik dhe kaosi politik gjithandej Ballkanit. Teori edhe vjetë ruse kjo. Po, prandaj i shkon interes Rusisë dhe në kundër interesat geostrategjike amerikane, të cilat janë investitorët më të mëdhenj të arkitekturës së sigurisë në Ballkan. Lidhur me këtë prandaj, edhe letra e Trumpit ju thotë presidentëve peace talks, përfundimi për paqen, sepse ata konsiderojnë që këtu lufta ka përfunduar, po paqja s'ka përfunduar. Prandaj presioni për qeverinë e ashme ka qenë i jashtëzakonshëm për me hyrë menjëherë në dialog në kuptimin që me arrit një marrëveshje e cila i preventon raste sikur ky sot për shembull në aeroport, që nesër mas nesër mund të jenë në një rrezik edhe domen edhe më të gjerë. Ju falenderoj. Machiavelli është çudit me pas qenë gjallë se si këta luftojnë kështu kaq që ju falenderoj shumë për kohën që ishit me mua, me shikues të televizionit publik, ishte një kontribut joni të nderuar shikues modest mbi kontekstin politik kosovar. Faleminderit që na ndoqët natën e mirë.